Qytetarët nga 1 janari do duhet paguajnë për shtëpinë 0.05% të vlerës së saj, ndërsa sipër marsit 0.15% të vlerës së biznesit. Taksa e pronës këtë vit ka nisur të përllogaritet sipas metodologjisë së re. Agjentin që do ta mbledh do ta përcaktojnë bashkitë. Në Tiranë për shembull, qytetarët do ta kenë në faturën e ujit. Taksë prone nuk do të paguajnë pensionistët e vetëm, familjet me ndihmë ekonomike dhe disa kategori të tjera në nevojë, por ndërkohë që taksa e pronës ka nisur të llogaritet sipas vlerës së tregut, në sistemin e kadastrës fiskale janë hedhur të dhënat për vetëm gjysmën e ndërtesave. Mbi 650.000 prona janë jashtë sistemit, ato parashikohet të përfshihen në të deri në fund të vitit. Për to do të ndiqet një rregull, të cilin duhet ta menaxhojë pushteti vendor. Për apartamentet e ndërtuara para vitit 1993, mbi të cilat nuk është kryer asnjë transaksion, vlera e taksës do të llogaritet mbi 70% të çmimit të shtëpisë. Ndërsa ato që janë ndërtuar pas vitit 1993, taksa do të llogaritet për të gjithë sipërfaqen që shfrytëzohet për banim.